Me sa duket, Brikena dhe Mateo jo vetëm që nuk janë ndarë, por po japin fund zërave në mënyrën e tyre. Pas ditësh aludimesh në rrjet për një krizë me çiftit të krijuar në Big Brother VIP Albania 5, dyshja ka vendosur të reagojë me detaje që nuk kanë kaluar pa u vënë re nga fansat. Fillimisht, ishte Brikena ajo që tërhoqi vëmendjen, pasi ndryshoi fotografinë e profilit në Instagram, duke vendosur një imazh romantik me Mateon, të realizuar me inteligjencë artificiale. Një veprim që u interpretuar menjëherë nga ndjekësit si një mesazh i qartë se lidhja e tyre vazhdon. Por surpriza nuk mbaroi aty. Edhe Mateo ka bërë një lëvizje tjetër që ka ndezur rrjetin. Ai publikoi në Instastory një screenshot nga një telefonat me Brikenën, ku u shfaqet fotografia e saj në Instagram dhe mbi shkrimi "Më mungon". Postimi romantik erdhi pikërisht në kohën kur fansat po komentonin mungesën e daljeve të tyre publike duke aluduar për një ndarje. Megjithatë, në fakt, arsyeja e distancës duket se lidhet me udhëtimin e Brikenës drejt Italisë për të kaluar kohë me familjen e saj. Kjo gjë ka gëzuar shumë të gjithë ndjekësit e tyre që dëshironin të shikonin bashkë si një çift i vërtet, edhe pas daljes nga shtëpia e Big Brother VIP. Duket se tashmë çifti po kalon kohë së bashku, megjithatë nuk dëshiron të bëjë çdo gjë publike, por të veprojë në heshtje. Duket që secili ka lënë kohë njëri tjetrit për të zbuluar dhe vazhduar karrierën e tyre, megjithatë e rëndësishme është që janë akoma bashkë dhe këtë gjë vendosin që ta ndajnë edhe me ndjekësit dhe fansat e tyre. Po juve çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentojeni mendimin tuaj dhe mos harroni të shtypni butonin subscribe për të mos humbur asnjë video të re rreth kanalit ton. Ju faleminderit.